Këtë verë ku çdo ditë po shtohen vatra të reja zjarresh, Bashkia e Maliqit është e detyruar ta përballojë me mjete dhe forca të huazuara nga Koça. Bashkia e Maliqit ka rreth 70.000 banor, por për shërbimin e zjarfikses së duhet të presin 2018-ën. Bashkia e Maliqit nuk ka një shërbim zjarfiks për të përballuar situatën e zjarreve në territorin e saj. Kjo situatë është krijuar nga një vendim i qeverisë që i jep të drejtë kësaj bashkie që shërbimi zjarfiks të vendoset në janar të 2018-s. Apeli që bëhet është ky që shërbimi të ofrohet sa më parë. Bashkia e Maliqit nuk ka një shërbim zjarfiks, pasi vendimi i qeverisë ka parashikuar që Bashkia e Maliqit ket shërbim zjarfiks nga janari 2018 në vazhdim. Çuditërisht, unë mendoj duhet ta kish më parë kur mendojmë që bashkimet vogla kanë shërbim zjarfikës, po kur flasim për një bashki si Bashkia e Maliqit me rreth 70.000 banor dhe me një sipërfaqe shumë të madhe se to, unë mendoj se drejtoria e përgjithshëm e mbrojtjes kundra zjarrit duhet ta kish parë me përparësi pajisjen me shërbim zjarfikës, me personel, me fonde edhe të Bashkisë Maliqit që ne të kishim mundësi që këtë shërbim ta kryenim në një kohë më të shpejtë, që ishim sa më afër, sa më shpejt afër banorëve. Por apeli jonë është për drejtorinë e përgjithshme të mbrojtjes kundra zjarrit, që ky shërbim të kryhet sa më parë, që ky t'i kalojë Bashkisë Maliqit, por në fund fundit të merren masa edhe për trajnimin e personelit nevojshëm, pasi edhe në janar të 2018-s ne mund të jemi të paprgatitur me personelin e duhur dhe pse ky shërbim sipas vendimit të qeverisë do t'i kalojë Bashkisë Maliqit. Plot 21 vjet që Bashkia e Maliqit nuk ka një repart zjarfikse dhe për situatat e zjarreve duhet të pres forcat nga qyteti i Korçës.